From way back way, you know that I don't play. Streets not safe, but I never run away, even when I'm away. OT, OT. Bukur, atere, në fakt, unë me kolegun tim dhe gjithë stafi emisionit, të cilin duat ta përshëndes, pse jo, duat filloj që nga montazhierët, ekipi montazhierëve, i gazetarëve, operatorët, gazetar. Sektori kamerat të qeta që duan një duar të gjitë të madhe. Faleminderit shumë edhe juve. Dua për drejtuesit e automjetit, të cilët janë kuzhinjera kryesore që lëviz këtë gjë. Duat falenderoj pa shumë vajzat që kanë gjenë një pjesë. Faleminderit shumë. Të jetë sukses me këtë emisioni, me profesionalizmin e tyre të jashtëzakonshëm. Shumë herë ha debat këtu me bashkë me tyre. Kameramanët, u faleminderit. Absolutisht, duat të gjitë për gjithë operatorët. Regjia. Falenderoj rojen e klanit që gjithmonë ka tentativën me traun si për makinës. Faleminderit dhe ty. Dua të falenderoj kolegun tim për gatishmërinë e tij të jashtëzakonshme. Faleminderit, faleminderit. Sa që kam pas nevojë me çat drum, me ngrit mobilet, faleminderit kolegun. Faleminderit shumë. Kjo është shoqëria. Do falenderoj dhe ty që m'a mbyll gjithmonë telefonin sa herë që kam nevojë për ju. Faleminderit shumë. Pa humbur kohë, domethënë gjithsesi, në këtë natë të fundit të këtij sezoni, dua që t'ju sjell në kujtesë çfarë do të shohim ne gjatë verës. Është sigurt që do shikojmë shitës ambulante për plazhet tona, misra, tollumbace, topa, kujtë. Sidomos do shikojmë shumë nga ato që notojnë për mbi ujë. Ujëra të zeza që do derdhen, rrugë me gropa do shikojmë plot. Sigurisht. Pa do shikojmë kazane plehësh të tej mbushur, plehësh që digjen. Po lopët që janë lëkur bostanin plazh mos mbarojnë, lutem. Pa dal nga dal, uroj që të mos ndodh, po do fillojmë të dëgjojmë lajme që po digjet ky pyll ose ai pyll. Ama. Silo, ka derra ki pylli këtu mo? Që do shohim tanga. Mollaqe muskuj glote al do shohim. Do ngjegjen në për plazh e bukur. E ndoshta këtë verë nuk do të shikojmë, po dua t'ju bëj një apel gjithë atyre bashkive, njësive vendore, ku diun çka ka. Po vjen shtatori shumë shpejt. Do të përmbyten prap lagje pafundër për Shqipëri. Fusha, kështu, shtëpi etj etj. Filloni punoni tani, hapni kanale, rregulloni pozetat. Sepse ku i di? Hidrovora, hapini ato hidrovora. Ça të hapim? Hidrovorat. Vorat, ato të hapin. Do dali uji të hidrovorat. Dile, fillojmë me cap dile që na keni sjell vetëm ju mi liruar në numrin tonë të telefonit. Një sekond, stop. 067 220 888 888. Është ky numër që mund dërgoni në WhatsApp, në Viber dhe SMS normale, nuk mund të telefononi. Po ashtu sekretarinë të telefonike, 04-220-888-888. Telefononi dhe pas zërë që dëgjoni, leni mesajin tuaj zanor. Alo, jam Sajmiri, kërkoj një vajzë të bugur. Pi, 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 pi. E ka quar ai. Po mos i thuaj, mos i thuaj se disa beqarka që kërkoj një vajzë. Kalem ke video e parë, vajza, fillem me plazhin. Ah, sa bukur. Siç po e shikoni, është një kanal ujra vetëm kaq me dhe për momentin. I lundrushëm apo thjesht i kalushëm me këmbë? I kalushëm me këmbë. Kjo është pamje që do të shikojmë jo pak herë në për plazhet tona. Shica ambulant pa fund që zënë bregun e detit. Plazhet të gjitha private nuk do të ketë masi plazh publik. Sigurisht. Ja dhe tek e ketë duke pjekur misra. Oh, po kjo është në Shëngjin. Në Shëngjin është kjo? Po, pjekur misra me karrocë. Akullore, po ashtu. Të gjitha janë këto. Sigurisht, sigurisht. Pra këto janë pamje që të ofrojmë plazhet tona. Ja, dhe kjo. Ja tek e ke. Shërbimi kulturuar, misri shitet live. Ka mor bombën e gazit e ka prerë dysh ka bos gar për të pjek misra. Po pëlqen. Ka gjë më të bukur? Ja, flerat. Flerat në plazhe nuk do na mungojnë gjatë gjithë sezonit, ju garantoj me jetë. Kanë edhe një herë karakteristike flerat. Sidomos në periudhën e plazhit, sidomos. Shive. Gazon e plazhit përsëri do të jenë në mes të rrugëve, afër plazhit do të jenë gjitha. Por pse janë gjitha në Shëngjin? Do ka një problem ka Shëngjini? Shëngjini, jo. Ne i lëmë në qendër bulevardit Kazan e Plerat që mos habitet robi. Ja dhe prap plerat. Ma shikoni pak të djalin këtu në cep. Po, si gazon hundët janë. Gazon hundët i shkreti sa aty është era vdekje. Kalojmë ke momentin tjetër. Pra e gjitha kjo është panorama që do të na ofrojnë plazhet tona. Kjo foto nga ardhur në një qytetar digital, bukur si thot, qytetar dhe qytetare. Po, çka ka ai? Në Taraz Pallatit ka vonë koshere bletësh. O, sa bukur! Mirë po... Madje me dojtë vëri dhe një stall aty është një... Jo, pyetja ime është kjo. Në qovë se në një moment do t'i rohis në një nga koshere. Rohiti është vajza, si thëjmë, kë ka rohitur nga trut. Të tërbohen bletët. Ikin bletët. Ikin dhe i futën ke dhoma gjumit, dikuj që është këtu afer. Pa. Si do t'ja bëj? Do t'a qëpojnë me gjithpëra që t'a nëzirë rjasë, se do jetë shumë i fryrë. Me një Taraz Pallati në Tiranë. Ka lehë këtë tjetra bukur shpet pa u mërdo.
autobusi... I pas ka hy autobusit në thamren. E, si këto vajzat. Kje prasu një këto vajzat që nuk kanë... Po, fare. E, bravo. Prins, lins, e tjere, tjere, tjere. Dikush i që ka rras autobusit nga mrapa. Nga mrapa. Pipo, jo, gjëja interesantë që ai nuk e kalon shërbimin në shërbim qytetar. Sigurisht, sigurisht. Se nuk ka këto. Edhe vetëm me dy rrota ai do jetë shërbim qytetar. A, bravo, bukur. Pra, është duke shku këne lartë nga freskë, rruga e freskë, bukur. Oh my god, sa romantikue. Sa bukur. Po liqe duke pi dahone? Bashk me qytetarin. Po, tashi, aja ka dhënë... Aja ka dhënë cingarin... Qilicja none, që ka cikimi... Policja qytetarit apo qytetari ja ka dhënë cingarin policës nuk e di. Qive dhe... Opa e hodhe këtë mduari. Qa mërgullia? Policia që duam. Faktikisht kjo është policia që kemi. Në fakt ka një urdhë që nuk duhet përdorë celular, dhe absolutisht unë deri më sot nuk kam pani... Celular apo cigare? Celular nuk duhet ta përdorë dhe nuk kam pani karabinieri fumando për le stradë. Sport, lafmër. Ka një kriterë, vajza, për fituar Akademinë e Policisë. Po. Zduhet kesh tatuajshet të dukshme, sepse je letësisht identifikushëm nga qytetarit që ke përbalë. Ma shiko pak të selve që ka bërë kjo vajza policë, ka një tatuajsh në kra. E ka të shkruajtur Goni, qa ka dushë? Oke, mugër, si ka kaluar komisionit atje, kjo është interesantë. E ka bërë pasi ka kaluar komisionit. E, oke, mugër, dakor, më falë. Oke, të rikë. E shkruan urime për fillimin e punës në polici. Goni. Goni, bugër. Ke krau tjetër, qibone vete se ike nga policia. Goni, oke. Kalem ke foto tjetër. Jemi në maternitetin e Shkodrës, sa marsha. O, qenë, një qenë është e? Një qenë, një qenë. O, sa bugër. Ka vap qeni, me ndetë në rrugë të muave. Nuk ka vap, minon është të prit me pa që a i ka pjellë gruja. Në falë, që i ka që... Ambulatori, okulistika, ku di unë qa e... Lindja. Po pre TV infermjera të thot qa ka lindë. E edhe di qa i thot qa ka lindë. Ke lindë një qenë bërë qeni ke lindë qa ka lindë. Qa dërë me lindë? A ria dërë me lindë apë qa? Ti e qenë me një qenë. Uroj ti e di gjallë, mos të këtë ngordë. Za jo të pëshetë thonde. Gjallë, gjallë, të bukur. Oke, ka lindë ki foto tjetër. Një foto interesante. Kjo është pami që du të nga afrojnë vera e kësaj, më thënë, korri gushtu, i gushtin Shqiprimi lëruar. Sepse me gjithë këtë fresë që është, duhet një zjarë, tipu. Po jo, problemi që a i zjarë, duke fryrë era... Duke kaluar makinat afer? Duke fryrë era, shkonë në bache, bache shkonë në mal, mali shkonë atje ku sa hamenja. Po, dhe digje gjithë lagja. Dhe digjen, pasaj, do tjetë, kuptohet, në për... informacionet e ABC News dhe tjetë u dojnë 20 hektar me pisha, për sigurisht minon që të digjen. Pyrite e që duat bëjë, përshumë, në këto Gjermani, në landet Gjermane, nuk kanë nevoja ta bushin të diegin plera të anë? Nuk i diegin, mëse kanë gjithë me tyrë metoda tjera. E edhin pra më fush, kalbë dhe kryon ple. Po ne e diegim se së mbjellin fushat, kjo problemi e. Ah, oke, kuptova burë. Uroj mos tjetë tu dieg, ajo gjëja që po digje shpesh, kote bu. A shashi? Jo, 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 kjo, lule shtrivja. A kemi tjera, bukur, nuk kemi tjera. E, në faktë, po thoja që në gjithë të problemi që kemi trajtuar dhe vazhëm trajtojmë në këtë format emisioni, ka një moment mi ndërruar gjithë atyre që dojë shikojnë dhe dojë shikojnë këtë emisioni në YouTube e tjere tjere, ka një problem që duhet të korrigjim ne vetë. Ne jemi të parët, kush është gjëja që duhet të korrigjojmë? Duke ruaj dur ambientin, duke u kujdesur për pemët, për lullit që kemi në lagje, duke u kujdesur për stola që kemi në lagje, duke mos hedhur mbeturinë, sepse një pjesë e mirë e gjithsa që e në vërtet, më thënë, ka firma që ndoshta nuk janë të përgjeshme në atë tender që kanë fituar për pastruar lagjet tona, por kur ne ke plerat hedhim 6.000 kamion me krasiti hardhije, edhim 8.000 metrë kub plaka që kemi shke banjon, e këte janë probleme për të pastruar në Tiranë. Ndigjeni pak një qasje të Alla Stop, se si duhet si dhe mi, ndigjeni pak. 21 korriku po afro, reforma në drejtësi, ëndra gjithë shqiptarëve është në bazderet. Prit. E keni parasysh atë momentin kur... Në momentin tjetër.
këtë punë se zgjidh reforma. Ore, dëgjo. Po që kanë këtë vetë qytetarë që i fusin në për plasa këto? Po, se normalin non. Kanë non gishtat punëtore të bashkisë. Vjedhe në rrugë, më pak e në mbledhë më kolaj. Po janë gjumën, dëngë. E shof punëtore të bashkisë me një shtizë nga ato të gjyqe të nëzirën betonina. Të bukur. Ti ndimoj më. Rasisht në një nga restorante më të mira në Tiranë. Se si më shkodora poshtë karrikes. Po, oh, perëndi e madhe. Në kinema një, në zyra dy, në restorante mos e fut dorën poshtë karrikes. Në betadin e futa dorën dhe nuk miken shenjat akoma. Vjerë pes gisha dhe me arome kupton që alloj qam qakizi është. Bukur, e! Bajza, unë ju falenderoj nga zemra, sinqerisht për kontributin tuaj, keni qenë shumë të mira. Falenderoj nga zemra gjithë atyre që na kanë ndjekur çdo natë, do vazhdim ta ndjekim këtu në TV Klan. Nga ora 8 deri sa të shkojmë ku i dihet sa zgjasim. Zgjasim gjatë, domethënë si orare, jo si kohë. Si gjatë, qa senti, se mora vesh. Fillojmë 8:10, 8:10 deri 9:10. E, pra, hajtë, se në ngrive gjakur, në. Ta ha darkën shpi, apo ta ha kërë restorant i klanit? Jo, darkën shpi du ta ha. Atere, natën e mirë dhe përshëndetje. Mi u pafshim në shtator miliruar, mos haroni, të në shkruani. Po na bëjnë vajzat me shenjë. Që? Albinakon! Albinakon! Albi, një stop. Ka që edhe shumë e ke, jo, hasta që. Kush tha që duar rëgjire për Albinakon? Albi, do putje. Albi. O zemra ime. I love you. Po me nasjel dy më të mira, na bon der. Okej, bukur, e. Na shkruani në numrat e telefonit, e. Besoni, e janë në klan, denonconi problemet e shqetësime që keni. Që kemi, më të lagje? E? Që? Jo. Ka ndodhur që ato që qajnë ikin sezonin tjetër. Ka njerëz që qajnë nga gëzimi më radhë. A, mirë, okej, okay, dakord, më fal, bukur. Mos qajnë në shtëpi, mos qaj. Do iki me pushim edhe unë si gjithë bota. Prit se nuk i dihet. Sot mas emisionit mund të telefonoj Franga, e thot, "Ça se vazhdojnë në fund kurrikull për dhëot, bëhen, bukur, okej." Okay. Inshallah ikin drita s'ka kariku telefon. Fite! Drita, natën.